Ashtë e vërtet se djali Cani të kthyn nga Italia? Po. E që dhe me botesh? Apo e kthyn? Jo, besa. A i ardi vetë se dënë me o marrë me turizem. Paska bo porët male, dënë me nërtu në i hotel. Jo, qëfar hotelit? A i dënë me e kthy shpinë e vjetër e Fërliçenit në bujtin për turistat. Ushqimet i siguron prej tokës që ka. Kurse e shoqia ka me gatu. Kishte ra dakord me kojshit për me u avlej bulmetin prej baktive, kurse për peshkimin dën me shku bashk me turistat, se aty ne u pëlqen fart. A thu kam jone i turistat i me tanta hotelet bukra që janë bo? Kan me ardh se turistat dun me pasi jetojmë na për dit. Aje ka shpine vjetër në mest pyllit, mrena zonës të mrojton. A tjes len kush me nërtu hotel, ku ka ma bukur për turistat se me fjete me uqu me kangen e zogjve? Zhvidhoni ekonomitë familjare përmes turizmit qëndroshëm në zonat e mbrojtura. Ky spot mbështetet nga projekti Econord i Bashkimit Evropian.